Moti duket se ka bërë një kthes të madhe duke mos e njohur fare stinën e vjeshtës, se duke kaluar nga dielli direkt në Dëbor. Ne do të shkojmë në një lidhje direkte në Kukës, ku ka pasur shumë informacione sa i takon mënyrës se si Dëbora ka mbuluar gjithçka. Kolegu ynë Bekim Lekica na dëgjon në këtë momente. Bekim, të përshëndes, si është situata sot në Kukës? A ka rrugë të bllokuara dhe a ka probleme me energjinë elektrike? Përshëndetje, atëherë rrugë të bllokuara fatmirësisht nuk kemi në qarkun e Kukësit, por janë disa probleme, sidomos me energjinë elektrike në disa fshatra të zonave të thella, siç është njësia administrative Shishtavec, por edhe njësi të tjera administrative Pushtrit, Skalis, Arrën, Grykçaj, të cilët kanë prezencë bore dhe janë pikërisht edhe në mungesë të energjisë elektrike disa nga fshatrat e këtyre njësive administrative. Ndërkohë një problem që del është banorë të cilët kanë shtektuar baktit në stane dhe shumë nga banorë të cilët siç janë në malin e Xhalicës apo në malin e Koritnikit apo dhe në Bjeshkët e Kallabakut ndodhen me baktit e tyre kryesisht me dele, të cilët tashmë i ka zënë bora dhe po mundohen që t'i rikthehen dhe t'i sjellin pikërisht në banesat e tyre në shtëpi, pasi ata kanë veruar në stanet në këto bjeshkë dhe e kanë pak të vështirë qarkullimin dhe lëvizjen e baktive, ndërkohë që grupet e OSHE-s, informacion në cilën ne kemi ndjekur hap pas hapi gjatë gjithë ditës, janë në terren, sidomos kanë marrë edhe motosharra me vete për të larguar pemët dhe degët e pemëve të cilat janë rënduar nga trasia e borës, pasi pemët në këtë kohë që flasim janë akoma me gjeth dhe pikërisht ka zonë shtres bora në degët e tyre, duke shkaktuar dhe rëndes të degëve, por vende ka shkaktuar dhe tyre. Po. Zotria Krateje është banor apo? Jemi në aktivitet banor në zonës së Novosek, ndërkohë që më herët në kohën se tashmë është në pension, ka punuar dhe agronom dhe e din zonën, është banor Venali që gjithë jetën e ka kaluar në zonën e Shishtavecit. Mund të nisësh t'i bësh një 2-3 pyetje zotris, nëse kanë problematika, nëse i ka ndodhur ndonjëherë të nisin rreshtet e Dëborës kaq shpejt? Po. Agim, si të duket trokitja e dimrit rreshtet e Dëborës që në fillimet të para të tetorit? Bekim, këtu është vendi i Borës. Këto vitet e fundit, ka 10 vite, që Bora nuk na ka trokit herët. Po, para 30-50 viteve, këtu jam 70 vjetë, unë jam agronomi nesëm, këtu ka pas borën korrik, qeshur. Po vitet e fundit jo, sot i me të papregadit në kuptim e lafin, patatet kanë ngel pa shkull, pa shit. Problemi më madh është se kemi dëmtime nga pemët, nga bora. Të janë shumë probleme tjera, po praktikisht këtu janë fshatarët i kanë marrë masat për dhëmë të zjarit, për përgatitjen e dimit, se e dim se në çdo kohë këtu në zënë bora. Po simjet kanë qenë shumë herë se vite tjera, duke pasur ngrënë globale, ka bëhat unë në vetë, këtu vitet e fundit kemi pas borë të dimit, kjo borë vjetë ka qenë 50 edhe s'ka pas borë fare, kurse si vjetë në 4 herët, çfarë të bëjmë Bekim? Ju ka gjetë pak pa përgatit? Pa ka shumë jo, pa përgatit, kurse në llafit patatet kanë ngel pa shkull. Ja, ku i ke? Shivi këtu, pa shkull janë patatet. Pa shkull patatet. Tani pa shiti kanë, po problemi në energjisë elektrike kemi problem. Sa të bjeri pak shi ose borë, në moment në fike. Arsye tani po ditë. Hajde sot u falet se pemët janë të rënduar me gjethe, kanë edhe pemë, janë gjithë pa mbledh mollat të zonë ose çka ka pemë, janë gjithë pa mbledh. Edhe kjo gjethet e rëndojnë shumë edhe ka shumë dome edhe në pije edhe në pemë. Kjo është rast i rrallë. Ju keni punuar agronom gjatë gjithë jetës suaj. Çfarë dëmësh ka shkaktuar kjo borë kaq herët? Jo, këtu në pse vitet e tjera ose para 10 vitesh ju thatë që ka ra borë, por nuk ka shkaktuar dëme. Po Bekim, jo, këtu kur kemi qenë në kooperativë, këtu ka rënë qeshur, na ka prish thekin. Na ka prish, kemi marrë litar me ngrit pak thekin se e zonë borë ka rënë 30 cm. Ka qëndru ditë, po problem ka pas. Po si mjetë tani, për momentin, vetëm këto patate që kanë ngel pa shit, pa shkull.
Po durojmë të shpresojmë që të paktën veç problematikave që zotria përmend mos kenë probleme me energjinë elektrike, me ngrohjen në këto ditë kaq të ftohta e të vështira që po kaloni dhe mbi të gjitha, Bekim, më lejo të them, është shumë e rëndësishme të mos ketë bllokim të rrugëve, se kjo do të ishte pastaj akoma dhe më kaotike. Të falenderoj shumë, Bekim, edhe ty edhe Agimin për bisedën dhe informacionet që ndat me ne. Ju përshëndes. E faktikisht, jo vetëm kjo zonë, por edhe Lezhë duket se ka pasur disa problematika të ndryshme. Brigilda Deda na dëgjon dhe dua ta përshëndes. Brigilda, si është situata në këtë qark? Të përshëndes, Sidorela, ne jemi të pozicionuar pranë prefekturës së qarkut të Lezhës, ku duhet themi që prej mëngjesit të sotëm në fakt Lezhë, kryesisht qyteti, është shoqëruar me rreshje shiu me intensitet të ulët, por siç tashmë e dim, Lezhë karakterizohet nga era e fortë dhe ka patur disa problematika me furnizimin e energjisë elektrike, kryesisht në zonën e Zadrimës apo edhe në bregun e Matës, ku janë disa nga zona që në fakt mbeten më problematike në qytetin e Lezhës. Po ashtu, se takon energjisë elektrike, në Kurbin ka patur ndërprerje në disa zona, ku nga ora 12 e mesditës për rreth 15 minuta është bllokuar edhe aksi rrugor i autostradës A1 në fushë Mamuras për të bërë të mundur edhe riparimin e energjisë elektrike në zonën e Mamurasit. Ndërkaq, sa i takon Bashkisë së Mirditës, ka patur rreshje dëbore në lartësinë mbi 1000 metër, ku duhet të themi që po ashtu në këtë zonë të paktën deri më tani ka probleme me furnizimin e energjisë elektrike. Në portin e Shëngjinit janë të bllokuara peshkarexhat në një njoftim të dytë, ndërkaq sa i takon të gjithë qarkut, pranë meje ndodhet edhe prefekti i qarkut të Lezhës, Zoti Taulant Malshi, i cili do të na tregojë edhe më tepër në lidhje me situatën e krijuar, ku krahasuar në fakt duhet themi Sidorela që krahasimisht me qarqet e tjera nuk ka patur problematika aq të mëdha siç tha dhe pak më parë kolegu Bekim Lekica nga Kuksi. Zoti Malshi, cilat janë problematikat në sa takojnë qarkut të Lezhës dhe si janë menaxhuar të paktën deri më tani? Unë thashë nuk kemi patur problematika aq të mëdha. Përshëndetje. Ju bëjmë dije se si rezultati i përkeqësimit të kushteve atmosferike në orët e fundit, ka pasur disa problematika kryesisht në furnizimin me energji elektrike të abonentëve të banorëve të qarkut Lezhës. Konkretisht në zonën e Mirditës, në bashkinë e Mirditës, kemi patur ndërprerje të vogla në harqe kohore të shkurtra të abonentëve, kryesisht për si rezultati defekteve në linjat të tensionit të ulët. Aktualisht të gjithë abonentët e Mirditës furnizohen me energji elektrike normalisht. Edhe një defekt i vogël që i rezultoi në fshatin Fan është riparuar nga grupet e teknikëve, grupet e punës që ndodhen në terren. Ndërsa në zonën në bashkinë e Kurbinit ka patur ndërprerje të shkurtra, por ka qenë një defekt i cili është riparuar në kohë rekord nga grupet e punës teknikëve në aksin që u duhej edhe ndërprerja e çekullimit në aksin Milot Fushkruj në Superstrad, dhe për 15 minuta është bërë zëvendësimi i linjës së dëmtuar së rezultati i erës së fortë dhe është rikthyer energji elektrike për banorët e fushës Mamuresit dhe gjithë banorët e zonave përreth. Ndërsa problematika më e madhe ka rezultuar në territorin e Bashkisë Lezhë, problematika e cila është vlerësuar maksimalisht nga gjitha strukturat, edhe nga prefektura, edhe nga emergjenca civile, njëkohësisht është komunikuar edhe me drejtorinë rajonale të Veriut në Shkodër, e cila na ka suportuar me grupe pune, me inxhinierë, me teknik, të cilat janë në terren dhe po vijojnë riparimin e gjitha defekteve si në fidrat përkatës, konkretisht në fidrin 2-7-11-12, ndërkohë që janë riparuar plotësisht defektet në fidrin 8 dhe në fidrin 10, dhe është rikthyer energjia elektrike për banorët e disa fshatrave, si në bregun e Matës, konkretisht në zonën e njësisë administrative të Zemenit, apo edhe në disa zona në Zadrim. Besojmë që edhe me pushimin e rreshjeve apo
do të krijojë kushte favorshme grupeve teknike që të punojnë jo në lagështirë, sepse janë puna në terren ka vështirësitë e veta, dhe të rikthejë deri në darkë energjinë elektrike për gjithë abonentët dhe për gjithë banorët e qarkut Lezhë dhe veçanërisht të bashkisë Lezhë. Emergjencat civile besoj janë në terren për të parë edhe nga afër situatën në Bashkinë e Lezhës, por edhe të Mirditës edhe të Kurbinit. Atëherë, kam qenë vetë personalisht në terren bashkë me stafin e emergjencat civileve në koordinim edhe me strukturat e bashkisë përkatëse, konkretisht bashkisë Lezhë, si në bregun e Matës, njëkohësisht ishim edhe në Zadrim, ku verifikuam problematikat dhe kushtet atmosferike vështirësitë dhe ndërhyrjet që duheshin ndërmarrë dhe për të zgjidhur apo për të rikthyer energjinë elektrike gjithë banorëve. Faleminderit. Qartë. Mirë, Brigilda. Sidorela, pra para shumë kjo është situata. Jo, e kuptoj, është nën kontroll. Faleminderit shumë, të përshëndes edhe për gjitha informacionet që ndave me ne. Dua të përshëndes në këto çaste Anira Gjonin, meteorologe. Anira, faleminderit shumë për kohën tënde. Të lutem, nëse mund të na shpjegosh pak a shumë, ne arritëm të kuptojmë deri diku mënyrën se si ka ndodhur realisht ajo që parashikuan meteorologët edhe paralajmëruan disa ditë më herët për borën, shiun, breshrin, erërat e të tjerë me radhë. Na thuaj, çfarë na pret deri në fundjavë? Ka një problem me lidhjen direkte me Anirën. Sapo ajo t'jetë gati, regjia më njoftoni në mënyrë që të vijojë bisedën me të, teksa ju faktikisht ishit duke ndjekur edhe më herët pamjet në Verilindje, që duket se situata deri tani të paktën është nën kontroll, edhe Bekim Lekica edhe Brigilda Deda na treguan se nuk ka rrugë të bllokuara, përfshirë këtu përjashtuar këtu disa zona të thella. Megjithatë doja ndalesha tek mënyra se si moti ka bërë një kthes të fortë të enjte, ditët me diell i kanë lënë vendin rreshjeve të shiut dhe dëborës, duke sjell rënjen e temperaturave. Anira, po, më thuaj, çfarë na pret në ditët në vijim? Ashtu siç ka nisur me tipare të dimrit, do të vazhdojë edhe përgjatë pasditës së sotme dhe ditës së nesërme. Temperaturat e ulta dhe rreshjet në formën e dëborës në veri dhe në verilindje të vendit do të vazhdojnë, por ndërpriten ditën e shtunë. Me intensitete pak më të shtuara do të vijojnë përgjatë pasdites dhe përgjatë natës së sotme, ndërsa dita e nesërme pritet që të bjerë intensiteti, pra do të jenë të dobta dhe lokale. Në qarqet Shkodër, Kukës, Dibër, Lezhë, Elbasan, Vlorë dhe Berat, presim që të kemi rreshje të dobta dhe lokalisht shkojnë mesatare, shoqëruar këto me shtrëngata. Në qarqet e Korçës dhe të Vlorës presim që të vijojnë rreshjet me intensitete mesatare, të cilat mund të shfaqen edhe problematika lidhur me vërshimet e ujit në qendrat urbane, kjo në varësi edhe të kanalizimeve apo të terrenit, dhe do të jenë në formën e shtrëngatave. Temperaturat e ulta do të vijojnë, për ditën e nesërme presim që temperaturat minimale në Bregdet të shënojnë 11 dhe maksimale të shkojnë 15. Në zonat e ulta ku përfshihet dhe kryeqyteti, presim që temperatura minimale të shënojë 6 dhe ajo maksimale të shkojë në 14, ndërsa në zonat malore presim që temperatura minimale të shënojë 0 gradë dhe maksimalja të shkojë deri në 8. Qartë, cilat janë qytetet që duhet bëjnë më shumë kujdes? Ashtu siç e tham, qarku i Kukësit është ai që do të vijojnë pra problematikat sa i takon pjesës rreshjeve të dëborës, i cili është edhe më shumë i prekur apo me intensitete më të shtuara, por nuk mbetet pas qarku i Shkodrës, Dibrës, Lezhës, Elbasanit, Vlorës dhe i Beratit, të cilat do të vijojnë në rreshjet e shiut edhe përgjatë pasditës së sotme edhe dita e nesërme. Faleminderit shumë për gjithë serinë e situatës së motit.